Një debat mes Rogertit dhe Brikenës ka eskaluar në përdorimin e një gjuhe të rëndë. Në pamjet që tashmë janë bërë virale në rrjet dhe po komentohen masivisht, Rogerti dëgjohet duke i thënë Brikenës: "Shko dhe var veten." Kjo nuk është hera e parë që Rogerti përdor një gjuhë të tillë brenda mureve të shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Ai ka ofenduar rënd disa herë Stenaldon për fatkeqësinë e tij që është i verbër, të cilit i është drejtuar me fjalët: "Ty të ka mallkuar Zoti." Ende nuk ka një reagim nga vëllai i madh. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.